bashkë me Verosin, që do t'i ndjekim Veres një mik e chatit. Shumë shpet ka me qit qaj në tiron t'i Verosi. Shikojmë janë të dy në hajvi pra, dhe Veros dhe Gulito. Nuk kanë marrë akoma vrasje, shikojmë. Do ta thrasim Anchor, pasi është mute, nuk i hiqet mute-i, pra, pasi jemi me GoTV. Dhe Anchor-i që zbret në pop e kanë dëgjuar, besoj Gulito me Verosin, nga ana tjetër është në main It's Nexi dhe marrin i vrasin të dy. Ju kërkojmë djesë për këto shkputjet vogla, ka probleme me kampionatin, nga kërkojnë dim pra dhe skuadrët e tjera. Shikojmë Guliton bashkë me Verosin, shikojmë sa afer janë Verosin, e umbat e du luftim Verosin, shi vetëm Guliton tani, dhe nuk e mërë të vrasin e dytë, It's Nexi, kujtojmë fituesi i kampionatit të më parshëm, ka fituar për sëri. Po, e vërtet, ja, is to gjit, po delin dhe skop, po delin dhe skop, pasi ka nevoj për ndime ti me... Në kampionat dhe disa nga lojtarët, kanë kërkuar adminin, kanë bërë call admin, por do t'i ndjekim të dyja, besoj se janë vetëm raundet e parë që cila dole këto probleme. Shikojmë dhe Gulito në pop tani që ka kërcuar, por nuk e falë Gulito, e di shumë mirë, praktikat me Team Blinkun e kanë dimuar DC Guliton. Verosi që bënë zhurmë në Ivy nuk intereson, nuk ka marrë akoma info se ku është kundërshtari tyre, dhe shikojmë e kanë dëshkuar Guliton, It's Nexi nga nga tjetër, Verosi që... I thot, mos ma prej Guliton, dhe e me vrasin headshot. 3-2 kjo rezultat.
Ok, ju kërkojmë dje se janë disa probleme teknike që po ndodhin me skuadrat e tjera. 4-3 është rezultati, shikojmë që kanë kthyer rezultatin Gulito me Verosin. Verosi, një mik e chatit, mik e Gulitos, pra është famer që luan CS:GO, është level 7-a, më duket në Faceit. Dhe shikojmë tani. Fokusohemi Gulito në main që po bëhet gati për një push, ka parë një flash Gulito aty. Nuk e umkohë, Gulito vjen afër, ja plas gjakun aty, për me njërë të shkohet, është vetëm Veros tani, është vetme. Një vësë të dy, Veros i e mërë vrasin e parë, shikojmë nëse të vrasin e, do të marrë vrasin e dy të mërë, Veros! Well played! Veros pra, një femër mund dy meshkuj në CS:GO. Verosi pra, na tregoj një shfaqje shumë të mirë. Shikojmë tani të dy në Ivy dhe Veros dhe Gulito kanë Anchorin, i cili është mute, nuk e dim. Kemi një ram boost. Do kemi një ram boost, pra shikoni, i bi kokën e Gulitos dhe kërcen nga ana tjetër, por nuk ka njëri aty. Do ishte shumë interesante nëse do ta kishte përballë, kanë marrë vrasjen, e kanë marrë Gulito atë vrasje. Janë 100 HP dhe Verosi dhe Gulito, shikojmë të dy shkojnë bashk. Nuk gatrohen. Dhe It's Nexi që do t'i zërë në surprise. Ta shikojmë tani, kanë kaluar të dy në City. A du t'a kuptoj, It's Nexi këtë gjë. Besoj se do t'a logikoj pak, pasi povënohen shumë të dalë në Ivy dhe duhet t'i e në City. Kujtojmë që është vëtëm one side it plant. E me vrasin e parë, It's Nexi shumë mirë, vret Verosin e qot. Dhe ka frikën e Gulitës tani, por ka rënë bomba në tokë. Ka marë bombën, nuk shetsohet, e vendosë. Dhe It's Nexi që afrohet. Ikën në konektor, ikën në konektor tani e ka çdo gjë nën kontroll. It's Nexi që e ka dëgjuar. Nuk e lëshon bombën. Dhe tani nuk i bën më pik, duhet t'i bëj push It's Nexi. Shikoni çfarë loje Macia me Miun, Gulito me It's Nexi largohet pra, fiton me kohë dhe e ndërshkon. E ndërshkon. Interesante do ishte nëse ta merrte It's Nexi atë vrasje, të shikonim nëse kishte kohë për ta bërë defuse. Me sa duket kishte, pasi ju e dini për 10 seconds warning. Gjash me 3 kjo rezultat, kryesojnë Veros dhe Gulito, 3 raunde larg fitores. Kur e hup një meca kryet krejt, po kryet. Nuk është me deshektimi, kemi përsëri një rampus, shikojmë Verosin tani, e ka një përball aty. Wow, e bën tak Verosi, vetëm 25 HP. E ka bërë ding, e ndjek me vrap tani Verosi, nuk do t'alçoj. Shikojmë nëse do ta marrë atë vrasje. Jo, kutohet pak Verosi dhe e lë Gulito vetëm me vrasje par Gulito. E shikon vetë të dytin Gulito vetëm 84 HP tani kundërshtari i tij. Shikojmë Gulito që bën hapa me vrasjen. 7-3. Kampioni i Wingman Championship numër 1 me kampionin e Wingman Championship numër 2 përballen për ndoshta të shpallur kampion i Wingman Championship numër 3. Do ta shikojmë. Shikojmë tani Versi me Gulito, një kalë shumë afer, është It's Nexi në trenin e parë, shikojmë dhe Gulito tani do përbalet, ka dal misma dhe digël e pengon pak Verosin, dhe ka marrë vrasin Verosi, shikojmë Gulito, e ndërshkon. Vetëm një round larg fitores, 8-3 kjo rezultat, It's Nexi. Shikojmë Guliton. Dhe kanë fituar. Kanë fituar Gulito dhe
Verosi, do rikthehemi përsëri me ndeshjen e radhës, vetëm 2 minuta. Ka filluar pra kjo ndeshje me Skalej, që ka një foto profili shumë interesante, dhe Zamke, shikojmë dhe foto në profilit Kalej. Ups, e ftova për të luajtur padashje. Fillon përsëri në trej në shpisa, Verosi me Guliton, me thika round i par, për par se kush e fiton dhe qëfar do zgjedhin. Shikojmë dhe shpatën e Gulitos, janë gullë një thik Gulito, e mera të vrasi Gulito, jo, Delmis, por është vetëm 23 OP, Gulito nuk ka pse mshetsohet më tani, besoj se me dytë para, jo, qëfar gabon, gabon Verosi, më fani ishte Veros, që gabon, me atë thik. Mirë për rastin dhe të është më lakra beni me dy kom loq. Nuk ka problem, nuk ka problem. Gjera që ndodhin, ka arruar ose do ketë pas një problem. Asgjë, nuk mbaj ma të mbetje me krabenin. Është një djalosh i ri, cili ka një të ardhme për të sigon, ku është level 10 dhe pse është 15 vjeç më duket. Fokusohemi te loja, Gulito pra, dhe shikojmë Kalen, çfarë pozicioni ka marrë, besoj se do ta ndëshkojë Guliton aty. Shikojmë, e shikon të parin, por më njëherë Gulito e ka pikasur dhe është Gulito që merr atë vrasje. Zamke tani që zën një pozicion shumë për afërt me lojën e kaluar, Verosi që bën zhurmë, mundohet të largohet drejt CT-s, por jo, e merr shumë mirë atë vrasje Ferrari pik Zamke, i cili merr u 2 one taps, mjaftojnë për Zamke. Ka njësër jo mirë për Guliton kjo pist. Shikojmë Guliton, sa afër ka shkuar. E, ka digël Guliton, më bëshumë të më edhe pse ka më 4 dhe jo. Është Guliton që ndëshkohet, kalon Verosin vetëm. Dhe Verosi me Glock nuk ka qëfar bërë, ka të gjuar dhe nga mbrapa që vjen Kalej. Baron shumë shpejt dhe ky round otroja fshi pak komandën join. E një flash pra Verosin për Guliton. Jo, nga bon ma të molotov kale donte ta hidhe më duket. Nuk e përdori. Miro është Cali, jo Cali, Kali. Shikojmë Ferrari pik, ka dhe Gulito nga ana tjetër, ka kuptuar mirë Zamke, që Gulito dhe ishte diku tjetër, por nga ana tjetër Verosi, që mërat e vrasi është një vësë një, ta një Verosi, vetëm 20 OP, dhe shikojmë, Verosi shpëton roundin Gulitos. Nice Veros, way to go. Dy me një. Cali me cë. Do i themi Wonder Woman. Shikojmë pra Cali. Më duket se po bëni troll. Ka bër push, por me njëherë Gulito e ka ndëshkuar, duke ja plasur plumbat në kokë. Kaloni pari, Zamke ndëshkohet me njëherë për ta çuar rezultatin në 2-2. Verosi me 3 vrasje, Gulito me 2, kemi Zamke me 4 dhe Cali me 1. Shikojmë ka 2 granata që bën shumë damage,
dhe ka ndodhur Gulito, por ka marrë një vrasje më në fund Gulito dhe është vetëm 35 HP. Gulito që ka kaluar, kalon bombën aty, nuk e ka kuptuar këtë gjë. Cali ka zënë një pozicion shumë mirë tani. Cali ku ruan vetëm një angle dhe Gulito është në telashe, por jo! Është Gulito që e ka marrë të vrasje edhe pse ishte 35 HP, ka dalë mirë me atë gjuajtje Cali për ta çuar rezultatin në 2-3. Vero sen Gulito pra kundër agresiv duo. Shikojmë tani te dy drejtohen drejt Ajfit. Dhe Vero si mate spray me vrasje e pari, dyti është 34 HP, edhi smoke aty për të ndaluar pushin, por jo, nuk intereson shumë Verosit, me njëherë bën push në Molotov. Nga ana tjetër, e merë Gulito atë vrasje me ndimin e Verosit. 4-2, e kthejnë çdo gjë, kujtojmë nga 2-0. 4-2. Kush do shpallet fituese do jetë shumë interesante për ta parë. Ju kujtojmë që janë dy level 10 zamke me Calin. Njëri përkatësisht 2500 elo dhe tjetëri 2100 elo. Shikoni edhe këtë smoke, pra, shikoni hien, hidhi smokeun te kjo pika këtu. Dhe shikoni se blokon komplet Ivin. Komplet Ivin, mund ta bësh push i qet Ivin dhe por nga ana tjetër është një fake smoke pasi të dy janë në pop. Dhe Cali që e di mirë këtë gjë, lojtar me eksperiencë. Nuk e ka dëgjuar popën, siç e shikoni, të dy zbriten. Ta ndjekim këtë round pa X-ray, shikoni sa e vështirë është kur nuk e dini ku janë kundërshtarët. Do ta shikojmë pamjen e Calit, se çfarë shikoni ka parë parin. Dhe i ka ardhur shumë afër. Shikojmë merr atë vrasi Verosin. Gulito i vetëm tani. Shikoni sa afër është Gulito. Do shkohet nga Zamke që i ka ardhur nga mbrapa. 4-3 ky rezultat. E ka pikasur. Prit, nuk bëhet ashtu, bëhet ashtu, prit. Katër me tre tani, kam përshtypjen se nëse do isha unë duke luetur, do e luaja shumë agresiv në terrorist, por pa tjetër Gulito di më shumë se unë në Counter Strike dhe mbyllet kjo pjesë e parë 4-4. Good half për të dy ekipet. Ju kujtojmë do bëjmë dhe një komandë për bracketin, vetëm një sekond, që të shikoni dhe bracketin. Shikojmë Zamkin që bën push nga ana tjetër në Green Train. Ja merë mëndje në Electrical. Cali, nga ana tjetër Gulito që e kontrolon mirë. Atë shikojmë Gulito i ka të dy për palë tani. E merë vase par Gulito, ka dhe bombën në tokë. Largohet drejtë së tës Gulito. Po, shpëton mirë, shikoni do t'a kuptoj. Kali, Cali këte. Rote dhe Gulito shumë i sakt. E merë atë vrasje për t'a quar rezultatin në 5-4. Ok, keni edhe pitë qudicë bracket për par bracketin, se kush është për momentin në loj, janë shumë pak, ju kujtojmë që vetëm 5 loj ju qojnë në finale, kjo është loja 3 për Guliton, dhe 2 të tjera kalon në finale. Edhe të granat Gulito, por as një damage. Kujtojmë 95 dhe 100 HP janë Cali. Shikoni sa afër Cali lufton me Verosin dhe ka dalë fitimtar Cali, por nga ana tjetër Zamke
del fitimtar në electrical që sulmohet me guliton. 5-5, barazojnë, dimojnë pak në ekonomi në agresiv duo. Sokeri, faleminderit për komentin. Duket që e ke për par, ardhjen në chat. Shikojmë tani Verusin me guliton që mundohen të bëjnë push t'i kapin në befasi në Ivy, por nuk ka njëri aty. Shikoni ka par Zamki që me një heri ka dhën info në shokut e ti Kalit që po afrohet. Shikojmë tani ku kush vendoset lufta në T-spawn. E merë vrasin Zamke, nuk lëviz nga aty, po e pret pushin e Verusit. Verusi që e hak të bait dhe ndëshkohet. 6-5, agresiv duo, kalojnë avantaj. Janë rrezik Verusi dhe Gulito tani duhet të mbledhin veten. Pasi marr nëse humbasin edhe këtë round do i vendosin në presion rezultati. Ka një flesh aty Gulito që nuk e kthen kokën fare. Ishte një granat mos gaboj. Nga ana e Calit, shikojmë Calit tani që mundohet ta bëj push Popin. Dhe ka dalë elektrik. Shikojmë e ka par Gulito me një herë e çot me AUG. Gulito pra me arm për femra. AUG merë vrasjen, është përblyer. Ka ngatruar armën Gulito. Gulito pra është ndëshkuar i pari. Dhe por shumë low, kujtojmë 27 OP. Verusi tani e vetme. Shikojmë se çfarë do bëj. Me vrasje e parë Verusi, nuk duhet ta dalonte atë spray, por e ka parë në momentin e fundit. Bad timing për Verusin, është shkuar. Nuk besoj se Kali, Cali ka bombë. Ka kohë për ta vendosur bombën. Mbyllet tu ky round 7-6, kalojnë avantazh për të nisur dhe raundi i 14. Kofki, çiku Zamke level 10. Po, level 10 është Zamke. Shikojmë tani Zamke që bën push në smoke. Gulito e shikon, e kanë par Guliton shumë kesh, po Verusin nga ana tjetër ka marrë një vrasje. Shikojmë Verusin që nuk e di për kundërshtarin, e ndëshkon Calin gjithë trenin. 8-6 ky rezultat. Po, ma qo linkun e ndeshjes, Bigi pa tjetër direkt do t'a kontaktojmë. Ma qo linkun e ndeshjes, lutem. Shkote të ndeshja, match ID dhe ma qo këtu në chat. Shikojmë tani 8-6, duhet fokusohen Gulito dhe Verus. Verus me më për 9, merë info aty, nuk i del më pik. Shikojmë nga nga tjetër, ka bërë push. Jo, Gul, Verus i që ndëshkohet. 95 OP pa armor. Është i vetëm, bomba po vendoset, nuk... Shikoni, ja shikon, këmbën e djath, duket disi e pa mundur, kanë zënë pozicion, Kale tani dhe ndëshkohet. Baron ëndra për Guliton dhe Verusi, 9-6, fitojnë Kale, Cali. Është rezultati 2-1, është Puni dhe Henzi, Puni dhe Henzi pra, shikojmë nëse... Henzin e kam shtyrë shumë herë që të marrë pjesë në këto kampionate, po për herë është lojtari i orëve të vona, dhe asnjëherë nuk e ka kapur në kohë turnamentin, dhe është hera parë që Henzi paraqitet për të marrë pjesë. Do ta shikojmë këtë lojtar, është 2500 Elo, lojtar shumë i mirë. 16K, 14K kam unë. S'ka kush na fiton sonte? Fiton Henzi, Henzi duhet na bëj krenar, shikojmë Henzin, e merr atë vrasje shumë mirë. I di dhe smoket shumë mirë, Enzi tani blokon komplet pamjen e Heavenit dhe dëshkohet Enzi, por Puni nga ana tjetër duhet ta marrë këtë vrasje, ashtu ndodh dhe merë Puni headshot për ta çuar rezultatin në 3-1 dhe pse janë terrorists. Kam arxhu shumë në Troja, kam arxhu shumë. Verus, are you going to stream next?
Shikojmë pra dhe puni. Interesante është, po luanim 5 kundër 5. Unë me miqtë e mi dhe na bie puni përballë. Skuadra e punit na ra përballë dhe i mundëm. I mundëm pra, por me një diferencë që në një nga lojtarët tan ja liroi vendin Zigut. Ja liroi vendin Zigut. Zigu është një ish lojtar i Team Blinkut, pra ishte Zigu në vend të një miku ton dhe e fituam lojën. Dhe puni humbi pra, dhe pse është 2000 elo përballë 1300 elo vetmia. O mod. Shikojmë këtë dy luftim, Henzi me Mekun. Eve, Henzi, nuk e fal. No bram so tired today. Oh, I see Varus. O ba bloga po më çon 100 euro PayPal se ti çoj fillsat i argjes. E pra e mirë, ma më ndeshjet. Shikojmë puni që merë me njerë, por ndëshkohet nga Meku e qot. Nga nga tjetër, wow! Qfar uan tepi Mekut e plas Henzi në tokë për ta lënë kufomen në ujë. Shikojmë puni që ka një shikim vrasës. Enzi tani e kupton që nuk ka boostit aty. Shikojmë ka një flash, super flash. Kujtojmë që është kanë Butelon përball. Butelo ka qenë fituesi 1v1. Kesh nga ka këqyrë që këtë butelë. Shikoj me Enzi tani, duhet rëgoni kujtë esu me kam shumë për balë. Dhe Ender shkon Meku. Nga trohet Enzi në tunel. Për ta quar këtë rezultat në 4-3. Dhe jemi në roundin e fundit të pjesës së parë. Do shkohen këtu për ta quar rezultatin në 4-4. Mbyllet kjo pjesë e parë, ku kemi 9 vrasje për Mekun, 3 për Butelon, 5 për Punin dhe 4 për Henzin. Kemi respekt për të dyja skuadrë pasi shkruan GH. Sokeri nuk ke thënë asgjë që të marrësh ban, jenë regull. Pasharop veç kalzom, aje i podujevës, aje i drenicës. Kush unë? Filon kjo round i parë, Butelo me njerë agresiv, që ka marrë vrasin, shikojmë kanë puni në vështirësi tani, besoj se do ndëshkohet dhe puni, jo, puni që merë vrasin, dhe i merë të dy vrasit puni! Ishte në vështirësi puni, por me ulljet dhe ngritjet e ti, braba fuqive, merë këtë round, 5-4. Po po ti miri Skënderajtje. Kam vizituar Prishtinën 3 herë. 3 herë, në asnjë vend tjetër të Kosovës nuk kam qenë, vetëm në Prishtinë. Por të treja herët kanë qenë, jo, vetëm një herë kam qenë 2 ditë. Gjithat të tjerët kam shku ka marrë nga brënda ditës. Shikojmë Enzi tani, merë vrasjen, i merë dhe dy vrasit Enzi me P90, i merë dhe famasin punit, 6-4. Krabeni, sa po uqova, krabeni, ban,
Ban Kraben. Ban Kraben forever. Permanent ban. Krabeni që mla me kom loç. I mirë është butelo që tu la në kem. Ku qa sale luani pupu që se go. Shikojmë dhe smokun. Kemi një boost tani për par komplet pamjen e konektorit. Shikojmë interesante do jetë. Enzi e ka marrë atë vrasje. Shikojmë dhe Butelo që është i zhytur në ujë, sikur një bug. Është i vetëm tani Butelo kundër Enzi dhe Punit, që ruajnë shumë mirë pozicionet. Enzi që ruan e ka dëgjuar dhe 43 HP. Provon Free Fire Enzi, por me një flik e merr atë vrasje. 7-4, nuk kanë marrë asnjë round terrorista ekipi Butelos. Te ladinët, ku janë ladinët, qa qyteti? Meku ndërko ka vrarë Punin. Është një vësë një tani. Mek, Puni të dy të vdekurit dhe Enzi kundër Mekut. E fiton këtë duel Enzi. 8-4, kjo rezultat. Për ta quar, nëse fiton vetëm një round worst duo, kundër me duos, shpallën kampion dhe kalojnë në finale. Është full white, ndërkohë që ka dëgjuar Molotovin dhe e di që ka një shumë afër dhe fitojnë. Shpallën kampion Puni dhe Enzi, dy lojtarët që luajnë në tim, që luajnë në sallat e Blinkut. MRF Light të dy janë drejt pitit. Mega Monsteri tani që ruan shortin dhe longun. MRF Light që nëse shikon tani e shikon të parin e bën tak, i vjen një granatë aty, asnjë HP damage. I shikon të dy e merr atë vrasje Armor Fly, 2600 elo, nga ana tjetër Richea 2100 elo që po ndeshet me Armor Fly. Duhet të shqetësohet, pasi nuk e di ku e ka kundërshtarin tjetër dhe shikon të parin, shikon të dy tani dhe ndëshkohet. Armor Fly merr dy vrasjet për të shpallur dhe MVP-ja për këtë round për ta çuar rezultatin 1-1 me 0. Më ka thonë Grabeni s'po kam qef me lutë me mirin, du me bo kishe më ka thonë. Dioni, shikoni e se gjysë të muaj, dëshko Dioni nga fleshi i shokut skuadrës ti Amr Fly. Amr Fly tani e shumë afrë me kundështarë, me vrasje parë, duk duhet të ndalon dhe atë spray Amr Fly. E ndalon, dëshkot, Richai, që i gjuan ku fomës, qonë rezultati në 1-1. I sto gjithë që pas ka një të qeshur qudishme, fillon me awawa dhe shkruan fësë bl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 
gjeta një bomba ka rënë në tokë dhe Amr Flash që i bën push në apps. Shikoni bad timing i Amr i Ricci. E ndëshkon Amr Flash, sikur vetëm 0.1 sekondë të shikonte drejt apsit. Mund të kishte dalë fitimtari aty dueli. E ka zënë këtë pozicionin që e donte pak më parë se Dioni, më në fund e merr. Por e ka dëgjuar Mega Monsteri, shikojmë tani. E ja ka parë këmbën, dorën më fal, por nuk e ka marrë dot vrasjen. Ndëshkohet përsëri Dioni shumë agresiv, me sa duket po luan YOLO Dioni dhe nga ana tjetër Amr Flash po kujdeset për çdo gjë, pasi shikojmë që ka 5 vrasje
Bomba care në tok, nuk e ka marrë akoma Mega Monsteri. Bombën e mori tani Armor Fly që di propozionin e Mega Monsteri. Shikojmë, ja ka parë kokën. E mera të vrasje. 3-1. Armor Fly me 6 vrasje. 4 raunde, 6 vrasje. Dardani që shkrua njolo, më duket se e di se çfarë është. Nga cili qytet jeni dje? Më shkruani qytetin. Unë jam nga Tirana. Shkruani qytetin. Ku jeni tani? Kosovë Ferize, Shkupi, kemi dhe nga Shkupi në chat. Ka lojtar nga Maqedonia këtu në kampionat. Unë i Tiranës, jetoj në Allias. Nice. Dioni që më në fund, mbyll të round. I Klinës, thot Krabeni. Klina, ku është Klina? Kumanova, Lupq i Epër, thot Faker Mali. Lupq, ku është Lupqi? Po shkruni dhe shtetin, Lupqi i Kosovës është Prizren 04, ja pra dhe Insane Neti që shkruan dhe targën e makinës. Prishtin, unë i Podujeve, si jetoj në Podujev. Wow, e çuditshme. Shkupi, sa paska nga Shkupi? Afër 5, Lupqi i bing afër 5. Dioni tani që shikon kokën e parë, shikon të dyta një Dioni. Gabon Dioni, por Armor Fly ka marrë të dy vrasjet e shpëton për sëri Dionin. Drenas 0-1, pse shkruani 0-1-0-4, që janë këto 0-1-0-4? Shkupi 5-1, sa eloje Shkupi. Shikojmë Dionin, përsëri zë një vënd, zë një pozicione, me vrasja e parë Dionin shumë mirë, e shikon dhe të dytin është me Deagle tani. Dhe, jo, nuk e mërë do të vrasin tjetër Dionin tani, por është vetëm 12 gjak, Richej. Janë 0-1-0-2-0-3, kush janë 0-1-0-2-0-3, se kuptova? Ka qef mu konë 0-1 këta drenasit. Dhe nuk e merdo të one tap atë vrasi për të quar rezultatin në 5-2. Rezultatin shko në 6-1, kryesojnë A-Force dhe besojnë do jetë skuadra finaliste për momentin, pasi janë në diferencë rezultatin shumë të madhe për 5 raundeve. Kujtoj, 9 raunde shpalesh fitues dhe tashmë A-Force ka 6. E ka hedhur atë flesh dhe mera atë vrasin shumë mira Armor Fly, mjafton që ta fitoj atë milisekond ma atë flesh, ashtu ka ndodhur. Dhe merë vrasjen. 2 kundër 1 tani, në këtë round të 8. Qikojmë, Dioni është ndëshkuar. Armor Fly që pojë bërë shumë carry Dionit. Dhe, wow, Richemi një pik shumë të mirë, mera atë vrasje, e din të paka shumë pozicionimin e Dionit. 0-1-0-2-0-3-0-4-0-7 janë qytete Kosovës. Për shemull, 0-1 Prishtina, 0-4 Prizreni. E kuptova. Prizreni 0-4, e kuptova. Nice. Tirana duhet jetë 0-1 pra. Shikojmë tani ka një granat aty, janë këthyre rezultat, janë këthyre terrorista. Enforci dhe është Armor Fly vetëm, ku një kundështare ka 8 HP dhe tjetër është 100 HP. Ka dhe një dikoj aty që bën zhurm. E shikon të pari, 61 HP karikohet. A i ishte momenti ku Mega Monsteri duhet a bën të push. E merë vrasin e par Armor Fly dhe me 100 HP akoma 25 është kundështare ti. Nuk e ka marrë do të bombën Armor Fly. Duel shumë interesant. Ta fikim X-Rayn për ta parë, se si qëfar pamje ka Armor Fly, pasi X-Ray duket shumë e thjeshtë për ne,
Por jo, nuk është dashje, thjesht shikojnë po zgjat me vite ky duel, nuk ka akoma fitues. 16 p, është Richey dhe nuk vdes akoma Richey që nuk i bën pik, do të fitoj kohë, por nuk do t'ja lejoj këtë gjë Amber Fly. Shikoni çfarë dueli sa ka zgjatur. Dhe tani vendos t'i bëj push, t'i bëj push Amber Fly koha për push dhe e ka ndëshkuar. Më në fund baron ky duel. Mirë siç kemi pasën përpara të R, ata e kanë me numër. Tu i brej 40, jo 20 se s'po të marvesh. Mega Monster që ndëshkohet dhe Richey nuk e di se si shpëton aty, bën përsëri pik, por gabim, pasi Dioni e priste për ta vrarë. 8-2, një round larg fitores dhe për të shkuar në finalen e madhe mes Air Force kundër Worst Duo. Worst Duo që përbëhet nga Puni dhe Enzi. Enzi një lojtar shumë i mirë që luan në sahat e Blinkut, ku ka 2600 elo. Kur është tournament i radhës, çdo të martë. Amber Fly shumë lojë, ka tjetrin nga brapa, e kthen për flik, por jo. Richey është ai që e ndëshkon. U kthy baba. Mbaroi 10 minutë si Soker. Për ata që se kuptuan, Sokeri tha diçka që nuk duhet thoshte në chat dhe mori ban 10 minuta. Përshëndetje, më tregon dikush në PC të mirë? Tregojni djalit PC të mirë. Për çfarë do, për gaming apo për YouTube? Ka një molotov në pita, një vjen edhe një flash është full white Richey, nuk shikon asgjë. Shpallën fitues Air Force për të kaluar në finalen e madhe mes Air Force dhe Worst Duo. Ja praf, ndeshja finale, round i parë, me Thika, Isa Gashi, hello Blink, hello Isa. The Best Esports Organization, faleminderit Isa për komentin pozitiv. Ka filluar kjo finale mes Aggressive Duo dhe Air Force, ku përbëhet Aggressive Duo nga Cali dhe Zamke dhe Amber Fly dhe Dioni. Do të shikojmë këtë ndeshje finale në train, është zgjedhur pista, është me delay, nuk ka strip snipe, mos u shqetësoni për asgjë. Shikojmë Zamke tani që më falni bën push Amber Fly dhe Dioni që janë në AEV. Shikojmë Zamke, e shikojmë të parë Zamke tani. Do të shikoj dhe popin, por, wow, Zamke që i merë të dyja vrasjet, do shkon dhe Amber Fly, i cili e kemi bërë ta bëj pa carry Dionin në ndeshjet e mëparshme. Për fillimin duhet me pas delay, jo veç finale. Mega Monster, ke drejt Mega Monster, do ta kemi parasysh për streamin e radhës. Nëse ju dyshoni diçka të stream sniping, ne ju kërkojmë djes. Por nuk e besoj diçka të tillë. Shikojmë Aggressive Duo, pikërisht emri i ekipit Aggressive Duo dhe po e luajnë agresiv për ta çuar këtë rezultat në 2-0. As ka pas rifillimi, vetëm një ndeshje nuk ka pas delay. I dhash connect direct, jo nga GoTV-a. Pra, kur i jep GoTV Watch, ka delay. Kur nuk i jep, për momentin nuk më punoj GoTV-a dhe i dash direct. Nuk e mbaj më cila ndeshje, por me sa duket Mega Monsteri është ai që e ka konstruktuar diçka të tillë. Shikojmë Zamke tani në Electric.
Skali që bën një spray në smog aty largohet më një herë për të mos a bërë push pasi u karikua dhe rrezikonte të vritej. Hammerfly që pret në pop të mbaroj smoku. Nga ana tjetër, Dioni që është në main. E ka gjuar edhe e ka parë, shikoni Delmis Zamke vendos të gjuaj në momentin e gabuar dhe dëshkohet nga Dioni, merr atë vrasje shumë mirë. Hammerfly tani që e di për infon që është Ivy. Shikoni timing. Wow. Cali i merr të dy vrasje Cali 2-0 për ta çuar rezultatin e 3-0. Po brota mo e sigur të shtini fleshin, edhe pse e dekum njo. Mega Monster, ju sigurojmë që erën tjetër nuk do ndodhin këto qëra. Kundër kujt ekipi dyshon? Me cilin ekip po luanit? Cali që jetë një smoke në Ivy për të mos lejuar pushin, janë 3-0, kanë pak presionin e rezultatit Aim Force. Edhe një smoke në pop, po luajnë shumë mirë strategikisht Cali dhe Zamkej. Shikoni sa mirë ruan pozicionet, po ashtu me Aim janë shumë të mirë djemt, ku i merë dy vrasje Cali për ta çuar në 4 vrasje në total vrasjet e ti dhe Zamkej po ashtu me 4. Kemi vetëm një vrasje të Dionit, pra kemi vetëm një vdekje të agresiv duo. Kraben nuk ka problem, në qovë se dyshon për një stream snipe, a i po e konstakton, nuk është problem, ka drejten e ti. Dhe ne do përmërsomi që këto gjëra mos ti lejojmë të ndodhim më. Shikojmë tani, Cali, wow, të dy në smoke. Dhe i ka par, edhe atë flash për të bërë pik, por Dioni nuk e falë, ka të. A këta një një vësë një shumë interesant ku Dioni të duhet pa tjetër vrasja. Qikoni Dioni nëse do dal nga citia apo jo. Nuk ka kohë të bëja dhe gjë. Por nëse të bënde do ishte shumë interesant dhe pasi do të azinte në befasi. I kontrolon mirë cepat por jo cepi në dur ku Zamke e ndo shkon. 5-0, shikojmë pra duket si një ndeshje e parë dhe jo një finale, ku rezultati 5-0 është shumë i thellë për momentin. 5 vrasje për Kcalin dhe 5 vrasje për Zamke, ku kemi vetëm 2 vrasje të Dionit. E kemi parë lojtë tjera që është Hammerfly i cili e ka bërë carry Dionin, por jo, gjërat kanë ndryshuar, është Dioni që po bën. Kcalin nga ana tjetër merr një vrasje me AWP. Dhe Hammerfly po ashtu ka AWP, ruan sandwich. Dhe Cali me vrasin tjetër, 7 vrasin për Calin, 6-0. Harxon dhe Zeusin, kanë shumë ekonomi Cali me Zamken, shikojmë 4450 me 2700 të mbetur, edhe pse ka AWP më AK. Nga ana tjetër kemi vetëm 2 deagles. Por shikojmë, asgjë nuk ka mbaruar, lojtarët të këtij niveli mund të kthejnë çdo lojtë mundshme. Qikojmë vetëm strategjit që do përdorin. Granata dhe Molotovi, asni damage për momentin për Dioni dhe Hammerfly. Ka një flash aty që të ndimoj pak Dioni që të bëj pik, për jo nga anë atjeti shikon sa pozicion të mirë ka zënë Zamke, por nuk bëndo të asni damage, pasi nuk merë do të asni vrasje. Nga anë atjetër Cali ma AWP, me vrasje e parë Cali, pas ka gjuajtur dhe pak shokut, kemi një fake plant, e ka gjuar Cali atë hap, provon në skopin, nuk i deli sukseshëm, shikoj e provon përsëri në skopi nga ana tjetër, po luan në simacja me mirë me njëri tjetërin. Wow, çfarë dueli, shikojmë se kush do dalë fitimtar dhe është Cali. 7-0, i rëshket këmba për të gjuhet në mëusë për poshtë qafe. Headshot, 7-0, agresiv duo.
Kale tani që do bë push Ivin. Shumë mirë Kalej. Do t'i zërë të dy në bëfasi. Po e fiton pa ko Zamkej. Interesante do jetë kjo duel. Shikojmë sa afër e ka. Bomba ka rënë në tokë. Dhe Kalej që i ka zëmë pozicionin nga mbrapa. Shikojmë Amor Fly tani që i ka të dy në main. Shikojmë nëse do bëjë gjë Amor Fly. E me vrasje e parë shumë mirë e çot. Amor Fly por jo ndëshkohet nga Cali 8-0. Mbyllet kjo pjesë e parë ku mjafton vetëm një round. Ka mbaruar ai muhabeti i delayt, ju lutem mos e diskutoni pasi është do rregullohet për streamet e tjera. Ne ju falenderojmë që na e vut në duke. Shikojmë tani 19-0. Nu finale e parë 19-0 pra. Shumë e çuditshme, mbyllet tu çdo gjë. Kemi fitues Cali dhe Zamke ku shpallen fitues Blink Championship Wingman number 3. Urime Cali dhe Zamket.